Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në kanalin tim, dhe një video të re. Unë jam Roala, dhe kjo zemra ime vogël këtu është Eri, djali. Çfarë po bën? Okej, nisëm të kemi këtë video, grisi rrjetën e gitarës. Dhe atë që përsoja, sot do bëjmë një vlog, të jemi të kuar me sigurin nga titullin, dhe të bëjmë një travel vlog, të të kuar për në shqipërinë, mund të ka pikët të ditë. Me shumë dëshirë, dhe të kemë të parëm të probleme që një nga më vire. Po, mami, bileta avionit që kishim me EasyJet, pas e thone një po të sakufi janë të mbire. Sa jo, shmerim veqë, pra me do njësëm, i më shpesë që nuk do në ndalojmë. Po të avim në Shqipëri, që si do jem e gjithar, po të kemë kaluar kufien, që do jem të avim në Shqipëri. Dhe të qenë ta që në avion nuk vajtëm do. Do shkoj me kamper, sepse me makinë të vogël pak nuk do na mbante ta bëja me erë gjithë atë rrugë, sepse do si ka plorë atë ulur, tërkohen sa do të qoftë në të bërë ta lesa, ndoshta me kamper. Të paktën kur e vetë fleve në 7 deri në 9 që mos mos u bëhet në gjë. Po mami. Dhe si, s'po ju mbaj me gjatë në hapin, sepse do atë të qohin një pjesë në vazhdimësi të ultimit. Sigur të gjithë të shikoni pak më vonë, sepse duke të qënë se vlogjet me kërkojnë shumë kohë për editimin. Uapa! Uapala! Për editimin. Dua që të vë vlogën për gjenë e djali kështë të bëjnë në përpara, që mështë të shtyra të shumë, dhe në sigurit të do shikoni pas vlogën e editimin. Po që e si ka që të dali. Në të vëllës në jam i të zbresin, kemi akoma të gjatë të voga për të marrë me vete, dhe shqeni pas pa. Dojtë përshëndesja? Shumë vapë, një latë vlogët, se që të bërru Ja, më nisëm. Më ultim të mbarë. Thank you.
acuerdo, mejor no quiero una destinación, y en Zadar, de Croacia, y que mis britos, de Hamdichka, que me van a venir a ti, que se usó en ese día, me lo que va a jugar un poco de Croacia, está suizo, me apoyó. En Zadar, lo que me hace en Hera, que es una, va a tener un Dubrovnik, tú en Croacia, como en Tony, Kushkachan, Kadim, o sea, me sé que me hicieron una niña chita tira para Croacia. Ako është Eri, që është Minerva, se të të më ndërën nga makina dhe më lirën të në karrosë. Ja, dhe jetë ajme, jetë. Dhe jetë atë një njërë. Por shumë parë, këtë dhe shumë vavë, ka ko e shvenisi me Erik dhe Erik nuk do të mbaj kapele. Uff, në zetë. Êshtë një vavë, i qëtë në mbanë të gjithë për ju, a këtë e vëshimet, të dhemi në plakë, dhe një matë, oh, është të përqeta. Gjësi u ti nuk është kanë shumë mirë. Të ishe vrasë një rrugë dhe makinë. Ku jeni? Kap kampele, sa herë e herë në tonë. Fare dhe një qime skandalozë, sepse jam dhe qime shumë lodo. Ok,
filmo ma shumë gjatë rrugës, se jemi ndalur vetëm një herë për kafe, dhe në makinë bënde shumë gjurë, nga të kishëm dhe më pajtë dhe të rajtë hapë dhe nuk do gjotësha. Atëherë, jemi në Maltezi. Kaluam edhe kufirin e Maltezi, dhe më thënë nga Kroatia në Maltezi. Nuk nga fanë asë, nga të rrugës të të do shkojnë, në kam në Shqipëri, nuk është e fanë që për shumë jo mos nuk jullem të futë të njëzëm shqizje si nuk jullem të kalojmë në Shqipëri që besoj që zë kemi probleme asë futëmi në Shqipëri të një një ndalë orë pak pak, më të ndo flenë të një sot fërë është e kod është e kod të bëm të të vukë të pajtër në Shqipëri natën vonë ku mund të shpëm në esër ndajem të hamë diqka e nesën e më gjesë njësemi. Shumë e lullë, bëmë të një vapë sot. Por ja si adole me dhe pak, një se përse për pak ora dhe në Shqipërin. Kjo ishte pjesë nga që më shumë që më shumë pjesë a majtë e zi që mos më duhet të të fi, por ja. Atërë më pojula tani, në më thënë jo komplet dike, në shie minese. Dhe a gjënohëmi përse pak për të kalojmë në këfirin. Jemë për ndjejës. Edhi, njësi dita e tret, që një janë bëmë përstua e shafë butrës, një gjithua të mamë të jemi, por kemi utua në bëmë dhe ga oa 12 e gjysha. Edhi, hatë një e fjeti më shperë, nga që makina po levinis të dhe punde, që të në pata vështë që të vijen e gjumë. Dhe tani, të fisë e mohëm, të bëmë në gjësë. Dhe të njësemi. Besoj se më fungoj shumë marë për garitë në lejsh. E po është Erik dhe Renisi, sa po e bëzhoj nga gjumi. Dhe zhvura së njërë që mos djekëve së mbyllur. Ne shjemi pas pak. Destinacion, jemi ke shpia, jam ke loma ime të shpia prinderve. Pa që janë loma ime dhe vlajt, po jam bashkuar shtrejtë të mi. Dhe kaq, uftimi për ne mbaroj, por pushimet sa po filluan. Mos shikoni e suratin tim perfect, lijen një më njën. Ju falenderoj shumë nëse keni parë vlogun deri në fund. Komentoni me hashtag Albania në rase keni parë deri në fund. Pasarën të lini like nësë ka pëlqyra dhe të bëni subscribe kanal nëse nuk jeni ende registruar. Dhe në shihemi se shpeti me një video tjetër. Miru pafshin ka lofshin sa më mirë.